Po, shahoj, po thënë s'po ka pun në Kosovë, pun ka sa dush, po ide s'po ka, që ideja? Në Prishtinë WC publike s'ka, jo e dini, e unë si katolare kom qeli WC publike, edhe nuk e di, nuk e kom besu kur që ka fshatën e goja se vitaj pe këtin, pe kësojna. Hajde, hajde urlë. Kubre? Apo hin? Ja besë jam zërë për këto, po më shmer hajgore. Po shka për marrë barkin, bra? O, me shto premtime, me shto loj, me politikajve ma kam fry barkun, bre. Aha. O, bre, o, ha. Pari, hinë që fry ju, bre? Ja, bre, nuk jam për me kështu, qa ke po këtu? Kom qelë vetë se publik ishtu në Prishtinë për Shërli, hehe. Ja, valla, s'ka pun për kësojna. Kom bre, s'ka pun, ku qëtu, ha? Jo, valla. Sosi, sosi. Që qa pëtëm? Ha? Shqiptari, vesh që tu nuk e bën, gjithë kërë e bën mund tjera vana. Shqiptari! E bën shajzën në punë, e bën shajzën në futbol, e bën shajzën në volleyball, e bën shajzën në kafeq. Gjithë kërë në bën, që të nuk e bën. Haj se pas këtë ashtu ka këngullë, oh ha. O, disa be. O, disa be. Ty besën pas ka shku në menja për një me shqiptarit se bën. Ja bre, qilet puna bre, që shqipë për këta s'ka qërë. O ha be, o pa më shkët drejër dishka. A po, qa si për lipi, si silën. O gjani mirë, a veç të veceja? Po, veç urna. O, veç të veceja. Gjere, këllë këllë, ku? Veceja mëre? Ku, pa shka pa e pagu? Ku? Që edhe që kje me pare? Të mërmenja pëse shka me nëftë? Edhe që kje me pare, o përme? Edhe që kje me pare, bile, që su përme pare? Edhe më ka thonë dikush, krejt senet janë Prishtinë me pare. Përsi vje, edhe që kje me pare, isha prej 700 vena. E ishe prej, po shko, Prishtina ka lezet. Jau, e sa ka që mi mirë bre ka lëgjem? A kime bët modën atë voglin? Ja, dyar kam i bon, ekspreso kam i bon. Gëtë bërë që ashtë rezervë nuk kam umqu dhe të punë pak. Dyjat kushtojnë një euro, i kena paketë kështu. Që bërë, një euro, jenë veti, unë jam plak, jam 5 janista, pa për 50 cent së shkua. Allah i le, pa për 50 cent për një plak, kështu me kongë, me shka pëhanë. Me ljugë. Jo, për mene kështu, me hongëra pëhanë me pare. Jo, vëlla, veresi dhe në fund mujt, i shkruj. A po, a, vëlla, këtu me pare kime qitë. A, hi, bra, ban për 50 cent, por zhëllë të se shkua vadam. O, s'pujt 50 cent e kam i veti, arone, s'pujt, një herë, hi. A, këtë kopë zori, i jep, i jes, i jep. Kje 50 cent, e pa hi. Një herë, ti shë qëmë, një herë. A, ban për 50 cent, një herë, për qitë? Një herë, për qitë? Një herë, për qitë? Një herë, Valla, valla mirë e pashke punu. Mirë, valla, mirë. Isha Allah ha gjithë bënë pisoj. Se dyqysh meta në rogëve më shtëvëzë. E, shoj mirë, shoj mirë. Hajde, notën e mirë, se më kek notë. Hajde. Më shqyrë prej kanë një najtë se pëj që të... Hajde, urna, hajde. Hajde. Hajde, mirë. Po, më shmashtëm në shumë se bona. Po, që si po lypi, ole. A mojtë, Luke? Që mojtë? Më se zgatë, ku të? Që të? Pa, falim deri të që... Jo, kada. Fal... Dush, petalën, paguen. Urna? Me pagu, tali me hi. Edhe qito, unë me pagu, a? Edhe qito, pse? Po, qitë zëtë! Po. So, kë ka shmimi? A ki më të vëglën atë modën? Pa një jetar të pëhem për të modën e ja futë edhe të vëglën. Uha, sa i shpidihet kër pëhem njëri një rrugë e dy punë. Po, a kështu e kemë paket një euro? Qish? Një euro. Një euro, se mi bërë edhe analizat, a? Analiza, që analiza? A ti qitë punë pe bëna? Po qitë punë nërmaj. Unë ftyrët një ofta. Se? Se ftyrën shajzën e paske.
Ti, a pak për do këtë Prishtina që na ka bove që dhe shtona prune mi dhës Prishtina? E, valoj, po, dash dyqysh, dykosh, dhët me plu këto, s'ko, edhe... O, ani brani... Biznis, oke, biznis. Nga me, kapi që të? Që, jo? Kapi, meri, meri, se vjetë dhe gjolli ma bune ben. Jo, jo, po, hani, hajtë, bjerë, oke, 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 hajtë, hajtë, jek, po, që, mi e femna, po. Po, hi pe i meshkeve. Jo, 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 hajtë. O, është liri matë malë asë 99 të s'këm posë. Uha! Originalja, mutë mutë e bona. Liza! O, Ljoke! A! A, jetë të shkurtu drume ma tëra, që ka unë gjithë kjo për tim? Mira! Pasha që të zëtë që pëtëm, kur i dema këtë fërë s'këm posë? Pa të lutë në asma... A pa ka punë? Me tru, sot dush, sot dush. Mami, shërë që pëtëm, bravo të kovë gjolliri, to këtë të milë një bere që të, tonë në për qytete me që i ka një vetë veqështë. Për që ditë në adi ku menu që i ka punë për i Prishtina Live, abdin? Jo, djolljam, jo, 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 në Prishtin shfarë, taj Prishtina Live qëre? Për i ka të nërve ki punë, se hajnë hajtë gjellëna, Prishtina Live janë njërgjetë që bëtë ridetë, kej kapë se kije. Aj, Prishtina Live janë njëherë mujtë dhe për jështë. Sa dush? Qe, prej shabojt jam me radar në durë të nëllë. Pa? E m'ka kap një nevoj, lypa tje, këkun e jera me botët ti. A një mërë dhe bashkë mirë, a ki gjithë vendin ku duhet? A mu i me bomër, dhe shë dishushem edhe shëm mirë, dishka. Vec një euro e qëtë dhe hinë? Qysh më një euro, jenë vjeti. Pse? Po qysh më një euro me kry këtë puna, jenë nërmal ti. E qa me lofte ti? U gjithë një unë i ka me bo nevojnë. Allah hile. Pu oste? Kur pëna zënë radar ato 70, pa hu që të 30 euro. Pua? A do me thonë, do manzo ditën tja? Jo ditën, s'po do mu të anzo vish njerë, mu shë me të anzo për ditë, s'u vite vesh ka ka dush. Do me thonë një euro, unë e polici i shkreti, 300 euro rrugën, për ditë me dhoka një euro rrugë, a jam në mutë për shkën është te. Për zëtë e shkën hama pak, s'kam shka baj. A një, mu i me kry i shërbim më desh. Po, jërë, a? Që të thënë polici për korruptën më desh. Ja, ja, hajti, hajti punu, ta se fakturën, Shitu, he? Qatu, ku dush? Ku m'ka ljull qaj radorët i shka borkin bash ma ka bon drejshi. Ka dalë se... Jo se ke të ronjë... Pa të rëk radori! Shuj, maj drejsh, shuj, shuj. Hajde, dini... Hajde, që kësie që e punë në barë. A me dalë qëtu? Hajde, hajde. Hajshë edhe këllie këti dajmrej me orëll. Ani? Ha? Hajde, bak, hajde. Ha? Kja është një rrëva. Qo bolio ke? Ha? Ha, qo po ban? Veceve që ne kam për fmi, këtë për fmi, këtë e kam... A di ne ban e ja qajt e shpija. E qysh vece, unë e vece ti. A veqën po që i pëfitej, me ne me hopo hopo i soj ti. Po në Kosovë, kënë të shuhum, ja bojnë ashashtu edhe unë e ti mituva, që ako desh? Po, a? Po. E që ty bëndë e këmo, e që? Për në? As ti ason. Hajde. Po ti, ha? Une po, valohi se kjo popël ka nevoj për... Hajti, ti, une ku gjithë për të bëj, une këm vetësin tonë i titanin, qem të të bo? Ti partë të tuane, partë të mija. Qysh më është hajtë në bo? Te të hinë të mëllaj, te të une të hinë dvëglit. Për ma merë... atë punën? Une marë veç dvëglit, bre? Te kitë malë, hajtë me... Lënë shqiptari më kënojtë, ba di hova që të e qelë një biznis në rojqë, në ta të gjelë, tjetër të gjelë, të.